Ama, kjo rrenc, kjo mashtru, s'di kush e ka pru këto këtu, vlla. Është kjo është është për analizë, ky njera për analizë. E mos e kqyr për baba, propagandë që e ban ky, se ky rrenca, mashtrus. Kqyrja veprat, veprat kallzojnë. E, paramendoni njeri doktor shkencë është Bedri Hamza, mi shku për mbas këtij rrogaçi, që, po këta dhe luftën se pranojnë. Këta dhe luftën çlirimtare, këta janë çdo gjë që u arrit, këtë vend këta janë kundër. Tu ja fillu, pe e Rambojes, edhe shpallja e pavarësisë, tonat janë kanë kundër. Na ja kena lanë pjatë të gatshme shtetin, ja kena formu, ja kena shliru venin, ja kena pavarësu venin, ja kena bo policin, ja kena bo AKI-n, ja kena bo ushtrin, ja kena bo flamurin, himnin, ky djalo kanë kitë kundër këtyre seneve. Qysh i thu ti që është mirë këtij venit? Ti mos e kqyr propagandë që e ban ky, se ky rrenca, mashtrus, kqyrja veprat, veprat kallzojnë. Veprat. Ky djalë le që u du me rrëzu, po këto do të me shpall non grate. Se edhe ky i rrëzum në opozit, ky na ban probleme. Që nesër në të bjen në opozit, ky se len këtë vend mu zhvillu. Ky e ka mision me ngulfat venën, me fur, me tha këtë vend. Mision e ka. Mision e ka. Veç veprat kqyrja, e. Ky po don vllavrasje, ky po don mu vra na mes vete, luftë civile. Po s'un e përjeton ky qen. S'un e përjeton, unë falë shpreje. Këto s'un ko me arrit, kur hiq. E këta trush për lamt, që ja kanë dhënë kokrën, në të vazhdojnë. Qyre çfarë fukarallak i ki. Qyre çfarë fukarallak i ki që 4 vjet. Para 4 vjet, 4 vjete, 5 vjete, po mirë tash në gjona elementare. Për shembull, patligjonën e ke pas 20 cent, spesat i ke pas 40 cent, tash i ki 5 euro. Rrymën kur s'kum pagu ma shumë se 30 euro, 35 euro. 236 euro rrymë ku pagoj zemër. Me ata hojnat, në thujzë, ata hojnat, 36, 40, 45, me këtë esnafin, 236 euro rrymë paguj. Me këtë mashtrus. Po populli ka fat, çka me ba. Diaspora, na myton, o vlla. Ka njerë që 20 vjet s'ka ardhur këtu, e se din çka zhvillohet, ky njerë shkon një rren aty, në Gjermani e në Zvicra, edhe vjen këtu, ja pagu 150 balona me ardhë këtë. Hajnien më të madhe që e ka kriju kjo qeveri, kur s'ka ndodhë. Njeri më i dëmshëm prej Skënderbegit a që ky, që s'ja do të mirën këtij vendit. Mon e men. Kjo ku më na kushtu, po vonë bëhet, 4 vjet i mur, 8 na ka kthy mbrapa. Edhe 4 vjet nëse i merr, 20 vjet mbrapa na kthej. Çfarë mendimi ke nëse bëhet LDK, PDK edhe Po s'ka Kosovë pa LDK e PDK, oj zemër. Jo, PDK nëse bëhet Po s'ka, s'un e mund këtë vatan ky mashtrus. Vetëm duhet me bë PDK, LDK, të vetmit edhe AK normal me bë 61. PDK ja shkon me vetëvendosjen. Kur ma votë se e PDK-s? Kur? Nëse, se unë jam simpatizer i luftëtarëve, i du luftëtarët, që atë, ama nëse bëhet Bedri Hamza me këta, me mu fit janë, kur më kokër se, vot. Vot. Do me thonë nëse bëhet PDK-ja dhe vetëvendosja, ka me pas humbjet prej qytetarëve. Absolut, unë më kokrën kurse PDK-s, luftëtarëve. Okej. E, paramendoni njeri doktor shkencë është Bedri Hamza, mi shku për mbas këtij rrogaçi, që s'kalon gjam pa thy, s'kalon tulla pa nxjerr pi tokës, s'kalon sen pa bo kit ven, edhe mi shku Bedri Hamza doktor i shkencave, mi shku këti për mas këtij rrogaçit, kjo s'o normalve, po populli që di, i ka hipnotizu, kjo hipnotizer, vetëmi njerin që e ka shti në hapse e ka shti burdushin, mos m'ja zonë sehirët, dëllaberët. Po qështu? Vetëmi njerin që e ka shti në hapse e ka shti burdushin, që mos, që kjo e mashtrus, Nasreddin Hoxhë. Pse e ka shti burdushin? Po mos m'ja zonë sehirët. Që na pi kësaj toke, që na asnjë merit se ka për këtë vatan, asnjë merit e. E paska, pas të Asnjë merit se ka për këtë vend. Se hire s'paska ma, po se hire ma Ky është shirebaz. A ka ma mirë se më na hjek se hire. Ky është shirebaz. Asnjë merit për këtë vatan se ka, e. Asnjë vërë se ka këtu be. Gjina i ka dhënë ka 7-8 mashqeve nëpër shpia, del i shon, i shon, e shon familje sublime në Dukagjin, Haradinajt. Që, që u du stups mi ju hi, ren, Po. i qon tregishta midis zemrës në Kosovës, Shqiptarisë, në Drenicë, i qojnë tregisha, Po, e edhe, edhe fiton. Familja Jasharaj janë dalë me këmbgulje me përkrah këta. Aja që është e politika, interesi është ai bekimi atë. Këto, unë po them, le që do të me hek pi pushtetit, po do të me shpoll non grate, me përzon bi këtu, se ky ashtu, kështu ku me inaps. E nëse del Ky... Bordushi këta e zojnë se hiret, a? E, nëse, po, Bordushi në ka është inaps. A pajtosh? Jo se di unë se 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 hirë. Unë e thëm që se hiret janë hak. A, po? Zajnë, ama unë nuk besoj se të Ja, e. Kit, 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 kjo njeri më i dëmshëm, më thash, pi Skënderbegit, kur njeri më, më dëmshëm për këtë vatan s'kena pas. Okej, pi Skënderbegit të knena. Ne, të, ken ko me naron men dikur, po, ku më bo vën, ku më bo vën. E ka, ky edhe në opozit, ky edhe në, me, me dol në opozit, ky se len këtë vend me përparu. Se komision, është i parapagum. Aso kon, aso kon i burgosën politik, jo kon rob i luftës me 3999 tjerë, 4000 veta. Rob o kon. Edhe të parën e kanë liru këto Kushtunica e kanë liru për me arë këtë vend mos me lënë me ecë përpara. Po si mos t'ishte ky në Kosovë, kish jetu në Australi. Aha. A diku ish sot Kosova? I shkon e antarësume, Australi. jo, jo, shembull në Kanada. Po, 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 po. I shkon e antarësume me 100 organizatat ndërkombëtare. A di sa kish ecë përpara Kosova? Po mos t'i shkon që ky, këtu. Po mos t'i shkon, para mendo. Logjikoj e kur shoj të shtëpia çka po të them. Mos të kish ekzistu ky në Kosovë. Kosova aty ku ish edhe bova ki edhe në OKB, edhe në NATO, edhe në bashkësi e, evropiane, po e, ky e ka mision edhe ka ngulfat, e ka furr këtë vend, e furr, e, e, e ka ngulfat. Po. E nëse ky del në pozit, e na e lirojna Bërdushin, Jo, këto do me shtin haps. Go, urgjentisht. po mi shpi thonë Bërdushin tani se hire. Qëre sa me, thonë? me autobus e qojnë njerëz të ti në prokurori. Me autobus. Tas, a e përcjell lajmet? Ka Ti je pas. gazetar. Ka një herë, ka një herë. Jo se s'jam gazetar. Qërja jam shumë, prokurorin me autobus e qojnë prokurori njerëz të ti për hajni. Edhe del, a di çka thet? Këta hajnat. Këta hajnat me 692 milion ta ka bo Hollywood Kosovën. Me autobana, me shkolla, me nërtuk, mituk. Jo, vëllai, vëllai. E ky një urë, që unë, unë e bëj 3 metra, 50 mijë sa kushton shembull, po bje llofi. Mua kur gjos po më dhimën njerëzit në Kosovë, Ja, po. për pos po më dhimën Gjilanasit. Gjilanit kur po vinë trollaft, se s'kan autostradë pi kthejnë. Jo, me, merre për Podejevë, merre për Mitrovic. Jo, po do i merre- vënë në req, atë në req, ka A, ka po. gjysë ka mirë. Mo, bra. Pas se ka i përdoshi, e pas ka nalë se i Vetë njerën që e ka shtin haps, a bërdushi. Kur se Mos- pas na ditë që ta. Po, ai- ai me sehire mirët. Kush? E ja ka zonë, mos m'ja zonë sehiret bërdushi. E kush, kush, kush mirët me sehire? Bërdushi, shkruan, ai Malia, vlla. Ku, ku? U, edhe ja Se ka pas na ditë ja ka qanë marr, janë, ja ka marr xhipat. Ka një, a ke po ka, ka shtat xhipa i ko. Tre ko përpara, tre përmas, një në midis. Ah, se Njëri që i ka harxhi, e go, go, ç'e bë dem? Kushtrim. Kushtrim. Që i ka harxhu 13 miliard euro, e, paramena. 13 miliard euro i ka harxhu. Njëri që i ka harxhu 13 miliard euro, edhe s'din ku janë parët, që Po po thot ja kum dhënë fëmijëve. Ku na ka dhënë? Fëmijëve do të më bë qerdh, ai zemër. Fëmijëve do të më rregullu gjendjen në arsim grave. Le të ato 100 euro të jem 4 vjet. A më pasor Bedria për shembull, çdo muaj ki ka 200 euro. E, e, e. Ama kjo rrenc, kjo mashtru, s'di kush e ka pru këto, këto, vlla. S'di- Është kjo është është për analizë, ky njera për analizë. Po thua. Që po La thu? la la la. Mu më ke tu që Ti taj. jem na ha. Ti shtyna për mi. Unë e dje kom pa kish dalë në shesh. E që ai rrenc, ai mashtrusa, pis. Kë ka kanë të na përeke më na zonë se hiret edhe neve. Oh, Kuku. po mu- Jo të dashur miq, rreni me neve sepse gjanat e mira i sjellim veç na. Kosova e po ju informon për gjë gjë. Pi Ferizajt pas se hire, inshallah më rezët, se hire kompire i rafshin ati që i ban.